Të akuzuarit e bandës së Tritolit bashkohen kundër prokuroristë dhe policisë. Julian Sinanaj kërkoi që media të jetë në sallën e gjyqit të tij. Sinanaj tha se policia dhe prokuroria kërkojnë të mbajnë të fshehta të dhëna nga dosja hetimore, ku ai ka bashkëpunuar me drejtësinë. Ky reagim i ashpër i të akuzuarit si vrasës me pagesë erdhi pas kërkesës së prokurorit për të zhvilluar procesin gjyqësor ndaj 7 pandehurve me dyert të mbyllura. Sipas akuzës, prokuroria po heton edhe persona të tjerë dhe për këtë fakt nuk duhen bërë publike të dhënat e hetimeve. Kundër kërkesës së prokurorit dhe në një mendje me vrasin me pagesë, ishin edhe dy avokatet e kushërinjve, Andon dhe Egonis Mohillaj. Nuk e ndaloj që ti gjykim të bëhet gjykimi i zakonshëm dhe me dyert të hapura dhe për këtë arsye do të kërkojmë vërzimin e kërkesës. Gjykata pranoi kërkesën e prokurorit për të vazhduar procesin me dyert të mbyllura. Përveç kësaj, gjykatësi kërkoi avokatëve që të mos publikojnë asnjë të dhënë që do të dalë gjatë shqyrtimit gjyqësor. Sipas prokurorisë, Sinanaj akuzohet si ekzekutori vrasjes së Sokol Veizit e Agron Çelës, si dhe për vrasjen e mbetur në tentativë ndaj Julian Metushit. Sinanaj akuzohet edhe për vendosjen e eksplozivit në banesën Ardian Kollozit dhe ndërtuesi bombës me telekomand e gjetur poshtë makinës së Besnik Dervishit, të cilën dyshohet se e ka vendosur Marion Mitro. I pandehuri Ilir Karçini akuzohet se ka paguar Sinanajin për të ekzekutuar biznesmenin e gazit Pirobare, vrasje e cila mbeti në tentativë.